banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duke lutur Allahun fuqiplot që të lëshoj begatit e tij, rahmetin e tij mbi këtë mezhles, mbi këtë najt, duke lutur Allahun xhaleshanu që me lashet inshallah të jenë pjesëmarrëse në këtë mezhles, në këtë vend, dhe të lutur Allahun xhaleshanu inshallah për çdo moment cilën do ta kalojnë as bashku, Allahu xhaleshanu të na shpërblen për to ditën e gjykimit. Ditën kur nuk vlen asgjë tjetër përveç punëve tona të cilat I kemi bën këtë dynjë. Elhamdulillah që po na bashkon fjala e Zotit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o vllazni një herë I pyeti shokët e vet dhe ju tha: "A e dini se cilat janë zemrat e vdekura dhe cilat janë ato të gjalla?" E shokët e tij I thanë: "Zemrat e vdekura janë ato zemra të cilat kanë vdek dhe kanë kaluar nga kjo botë, nuk kanë shpirt, ndërsa zemrat e gjalla janë pikërisht ato zemra të cilat kanë shpirt dhe kanë jetë." Pejgamberi alayhis salam tha: "Zemrat e vdekura janë ato zemra të cilat ulen, rrin dhe nuk e përmendin Allahun xhaleshanuhu, dalin prej atij mezhlise pa e përmend Zotin. Ndërsa zemrat e gjalla tha janë ato zemra të cilat tha kur të ulen, fillim e mbarim është fjala e tyre Allahu xhaleshanuhu. Elhamdulillah që Zoti neve na ka bëu zemra të gjalla. Inshallah Zoti më madhreshëm na I përtrin zemrat tona me iman të fortë dhe me punë të mira. Vllazni, jemi duke vazhduar në ciklin e ligjëratave tregime kuranore, duke lutur Allahun xhaleshanuhu që në vazhdimsinë e këtyre ligjëratave përfitojmë inshallah të kemi dobi dhe të jemi prej atyre që I praktikojmë fjalët e mira dhe këshillat e mira të cilat edhe I ndëgjojmë. Sonte biidhnillah do të flasim për një personalitet të bekuar, për një personalitet të mirë, për një njeri të cilën Allahu xhaleshanu e dalloi prej krejt njerëzve, e dalloi me disa cilësi të mira, të cilat ne inshallah do t'i mësojmë dhe do t'i marrim në vazhdim. Vëllezër të nderuar, bëhet fjalë për një njeri që ne ndoshta shumë kemi ndëgju e ndoshta pak dim për to. Nuk ma mërmene që ka musliman që nuk kanë dëgju për këtë njeri. Mirë po besoj që edhe ata të cilët janë namazdit të rregullt, ndoshta pak kanë dëgju ose ndoshta pak din për këtë njeri. Për këtë bëhet fjalë, pikërisht bëhet fjalë o vllazni për një njeri të cilën Allahu xhaleshanu në Kur'an e quajti me emrin Luqman. E ne në gjuhën tonë e kemi përkthy në farforme dhe e përdorme Luqman. Është një njeri I mirë, një njeri I devotshëm, një njeri I afërt me Allahun xhaleshanuhu, të cilën Zoti I madhreshëm e dalloi me disa cilësi të mira dhe prej atyre veçorive të cilat Allahu xhaleshanuhu e dalloi këtë njeri është se një sure të tërë e emërtoi me emrin e tij. E kemi përmendur më herët o vllazni, me u përmend dikush në Kur'an me emrin e tij, me të vërtetë kjo tregon për diçka rreth tij. Ose tregon për vlerën e madhe që e ka ai njeri, ose tregon për diçka tjetër. Jo gjithkush ka arritur që të shkruhet në këtë libër. Mirë po, ai që është shkruar në këtë libër, me të vërtetë është përjetësuar në farforme vepra e tij dhe emri I tij deri në ditën e gjykimit. Jo rastësisht Allahu xhaleshanu pra e ka përmend një sure të tërë me emrin Luqman. Kjo sure vllazni ka zbrit në Mekë dhe një pjesë të saj Allahu xhaleshanu përmend tregimin e këtij njeriu. Çka është puna e këtij njeriu? Kush është Luqmani alayhis salam? A ka qenë pejgamber apo ka qenë vetëm njeri I mirë? Çfarë ka qenë puna e tij? Çfarë ka qenë cilësitë të cilat ai njeri është cilësuar me ato cilësi? Në çka ka mësuar dhe kështu me radhë do të mësojna inshallah në vazhdim. Fillimisht o vllazni, ky njeri ka qenë rob. Ka qenë rob. Ka qenë rob I zotriut të tij. Dhe është shumë interesante, me siguri ne kemi pas bindjen kur na ka përmend Luqmani alayhis salam, e kemi pas bindjen se ky ka qenë një njeri, domethënë me pozitën e lartë, ka qenë një njeri që ka pas pozitë në popullin e tij, ka pas pasuri, ka pas avot ngjajshme. E ndoshta kur nuk na ka shku mendja që ky njeri me vërtet ka qenë rob, subhanallahu. Mirë po Allahu xhaleshanu I dha prioritet dhe I dha vlerë as të madhe edhe pse ishte rob. Allahu xhaleshanu pra e zgjodhi këtë njeri me diturinë e tij, me devotshmërinë e tij dhe mbi të gjitha e zgjodhi me urtësinë e tij. Dhe është quajtur me emrin
Luqman el-Hakim, Luqmani i urt. Dhe do ta marrim se çka është urtësia. Në popullin tonë, në popull, kur përmendet fjala urtësi, ndoshta dikush e kupton që është i urt, jo i shtirë, i urt. Mirë, po urtësia do të thotë mençuri e rrallë, një mençuri e llojit të veçantë. E gjithashtu, cilën ne inshallah do ta shpjegojmë. Ky njeriu vllazni Luqmani alayhis salam thuhet që ka qenë nga një vend i cili mund të thonë në mes të Abisinisë dhe Sudanit, një njeri që ka pas priardhje nga Sudani dhe një pjesë nga Abisinia, dhe në atë pjesë. Ky njeriu vllazni që shtash ka qenë rob. Dhe tregohet një herë zotriu i tij ka thonë, kur ka qenë ende rob te ai, ka thonë shka dhe preje një delme për kurban dhe nxirri nga ajo delme 2 organet ma të pastërta të saj. Merri nga ajo që e prejnë nga delmja pra, 2 organet ma të mira, ma të pastërta, ma të mira, të pastërta dhe të mira në kuptimin e gjanë të fjalës, jo vetëm në aspektin e pastërtisë të thjeshtë. Dhe shkon Luqmani alayhis salam, e prejnë delmen dhe ja qenë zotriu të tij 2 pjesë, 2 gjymtyr trupit. Çka i qenë? Ja qenë zemrën edhe gjuhën. Subhanallah. Pas një kohë, transmetohet, prap zotriu i tij i thot, shko dhe preje një delme dhe merri nga ajo që e pret ti 2 organet ma të këqija, 2 organet ma të jo të pastërtat, do të thonë tash të kundërtën. Prap shkon Luqmani alayhis salam, e prej në delme dhe i merr 2 organe, cilat janë ato? Pikërisht zemrën dhe gjuhën. Dhe kur ja qenë zotriu të vet, ai çuditë thotë çka është ka ndodhur? Thotë unë kur porosita me ardh me 2 gjymtyr, ma të mira, ti erdhe me zemrë dhe me gjuhë. Tash të porosita që të vish me 2 gjymtyr prap, ma të këqija ti erdhe me zemrë dhe me gjuhë. Thotë pse kështu? Thotë këto janë 2 organe, kur të janë të mira, nuk ka ma të mira se ato. E kur të prishën, thot nuk ka ma të këqija se ato. Subhanallah, vllazni, a nuk është kjo urtësi e madhe? Ndërlidhshmëria që bëhet mes këtyre 2 organeve. Zemra që shtemi na është komandanti, apo? Dhe gjuha në farforme e thot apo e vepron ato që është brenda zemrës. Ndërlidhshmëria që i bën ky njeriu thuhet, masi që e ka thonë këtë urtësi Luqmani alayhis salam, atëherë zotriu i tij e ka liru, ka thonë je i lirë, edhe shka si i lirë me të vërtet, e ka habit urtësia e tij. Do ta mësojmë që do ta ndëgjojmë vazhdim o vllazni që Luqmani alayhis salam pasi që lirohet prej zotriu të tij, shkon edhe takohet me Davudin alayhis salam. Domethënë ka lënë prej vendlindjes tij, ka lënë në Palestinë. Në Palestinë këtë kohë ka qenë Davudi alayhis salam. Na e dim gjithë se Davudi ka qenë pejgamber i Zotit dhe njëkohësisht ka qenë edhe mbret i atij vendi në Palestinën e sotshme. Dhe thuhet shumë interesant një ngjarje kur ka shku Luqmani alayhis salam te Davudi alayhis salam, i ka pa prazmorët e luftës, cilat i ka ndërtu vetë Davudi. Na e dim, Allah xhaleshon ja ka dhënë mundësinë Davudit alayhis salam me punu me hekër, atë fuqi e ka pas që e ka kthy hekrën dhe ka punu me hekër, ka qenë farkatar. Edhe thuhet kur ka shku te Davudi alayhis salam, i ka pa ato prazmorët e luftës. Edhe kur i ka pa ato, ka desht me pyet se çka janë këtu, nuk e ka ditë. Deri në atë kohë nuk ka mujt me ditë se çka janë ato prazmore. Mirë po thuhet që ka bë sabër, edhe ka thonë po e provoj sabrën. Kur ka bë sabër, mas një kohë vet Davudi alayhis salam i ka tregu. Ka thonë këto janë prazmorët e luftës, shërbejnë për këtë punë, janë si këmishat e luftës, i ka tregu krejt. Edhe thuhet që ka thonë, sikur të kisha pyet unë në fillim, ai do të më shton se këto janë prazmore. Nuk do të më kish përgjigj më shumë. Ndërsa unë e bona sabër dhe se shpërblemi sabrit që unë e bona, ai më përgjigj detajisht, edhe më tregoi se çka është ajo, për çka shërben ajo dhe kështu me radhë. Vëllezër të nderuar, sa i përket asaj se çka ka punu dhe çka ka qenë Luqmani alayhis salam, fillimisht e kuptuam se ka qenë rob, a ka qenë pejgamber apo nuk ka qenë pejgamber, ka mos pajtime mes dietarëve, shumica dietarëve thonë se nuk ka qenë pejgamber, mirë po ka qenë si njeri i mirë dhe me të vërtetë ka qenë shumë i devotshëm, shumë njeri
i afërt me Allahun xhaleshanuhu, mirë po nuk e ka arrit nuk ka arrit që të jetë prej pejgamberëve për arsye se ka qenë rob. E asnjë nga pejgamberët e Allahut nuk ka qenë prej robërve. Për këtë arsye shumica dietorëve po thanë dhe kjo inshallah është mendimi më i saktë që nuk ka qenë pejgamber, mirë po ka qenë nga njerëzit e mirë, nga njerëzit e urtë. Edhe me të vërtetë Lukmani alayhis salam vllazni është synim i urtësisë. Në atë moment kur përmendet urtësia, më njëherë na shkon mendja te Lukmani alayhis salam, sepse me të vërtetë ka qenë njeri shumë i urtë. E çka do të thotë urtësia? Me thon shkurt edhe qartë, urtësia është me vendos çdo sen vendin ku e meriton. Çka është urtësia? Me marr një sen edhe me vendos në vendin ku e meriton. Karrika meriton me kon çto, nuk e meriton me kon çto. Edhe çka është urtësi? Ta halina meriton me kon çto. Gjithsesi vend, gjithsesi sen me nxon vendin e vet çka është urtësi. Dietarët kanë ardhur me një shpjegim pak më interesant, pak më ndryshe dhe kanë thonë, domethënë pak më ndryshe të zgjeruar, kanë thonë urtësia është fjala e përshtatshme për njeriu e përshtatshëm, në kohën e përshtatshme, në sasinë e përshtatshme, me metodën e përshtatshme. Me u mundu gjitha çto me i bë bash, çka është urtësi. Domethënë me arrit urtësinë. Vëllezër të nderuar, ndoshta më shumë se kur muslimanët kanë nevojë për urtësi sot. Na kena muslimanë devotshëm shumë. Mirë po që urtësinë e kanë të larguar prej fjalorit praktikës tyne. Dhe urtësinë e konsiderojnë diçka se, domethënë, jo si prioritet, jo si diçka me prioritet. Urtësia vllazni është diçka që Allah xhaleshani ka dhënë prioritet madh. Edhe për këtë arsye ka thonë, ud'u ila sabili rabbika bil hikme. Fjalën e parë që ka thonë, fto për në rrugën e Zotit tënd me çka? Fjalën e parë ka thonë me urtësi. Urtësia pra nxan një vend shumë të rëndësishme. Vëllezër të nderuar, ky njeri që shtam ka qenë një njeri i urtë me urtësi të madhe. Dhe thuhet që një herë një person e ka pyet Lukmanin alayhis salam se çysh ke arrit deri te kjo urtësi. Çka ke bë? Që ke arrit deri te kjo urtësi, ke humbur diçka tani të ka ardhur vetvetiu, a ke bë diçka apo çka ke vepruar që me të vërtetë ti je një njeri i urtë. Dhe thuhet që Lukmani alayhis salam ka thonë ghaddi basari, thot ulja e shikimit tim, wa kaffi lisani, dhe ruajtja e gjuhës time, wa iffati ta'mati, edhe përzidhja e ushimit, ushimi halal është fjala, wa hifdhi farji, dhe ruajtja e nderit, wa qawli bi sidqin, dhe e kom thonë gjithmonë të vërtetën, wa wafa'i bi ahdin, edhe gjithmonë e kom mbajt premtimin, wa takarrumi dayfin, dhe e kom nderu mësafirin, wa hifdhi jari, dhe e kom respektu dhe e kom rujt komshion, wa tarku ma la ya'nini, edhe e kom lënë ato që nuk më ka him punë, që nuk më ka interesu, që nuk më ka shërby, fadhalika sayyarani ila ma tara. Thot çdo që ai përmana, kam bë mua me ardh deri çto ku jam unë sot. Domethënë vllazni, nuk është si mrekulli, si diçka që Zoti ja ka dhënë rastësisht këtij njeriu. E ndëgjuam edhe më herët, domethënë ky njeri nuk ka qenë njeri me mrekullina, që është ndoshta mendon dikush me shkop magjik u bë i urtë. Jo, ato e ka arrit në bazë të devotshmërisë, në bazë të afërsisë që ne ka pas me Allahun xhaleshanu. Allah xhaleshanu thot një ajet kuranore vllazni, wattaqullah wa yuallimukumullah. Keni frikën Zotit, Allahu ju mëson juve. Sikur kusht për me ditë fjalën e Allahut, për me ditë në fenë e Zotit, është me pas frikën e Allahut. Ai që s'ka frikën e Allahut, pak dit. Edhe për ato e shohëm, ai që s'është i devotshëm nuk mund të mësoj shumë sure për mësh, nuk mund të me ditë hadithe për mësh, nuk mund sikur kusht për me ditë në fenë e Allahut, është për me qenë i devotshëm, për me qenë njeri i afërt me Allahun xhaleshanuhu. Vllazni, ajeti i parë në surën Luqman, po fillojnë me lexu, me tregu pak më detajisht rreth këtij njeriu, Allahu xhaleshanuhu përmend vllazni dhe thot
وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَ. Ne me të vërtet Lukmanit I kemi dhënë urtësi. E kuptuam këto vestash, Pastaj anishkur lillah, wa man yashkur fa inna ma yashkuru li nafsihi. Ne Lukmanit I kemi dhënë urtësi, apo? E kuptuam këto. Anishkur lillah, në mënyrë që ta falenderoj Allahun. Po kuptohet nga kia, sigur, ai që falenderon, atij I është dhënë urtësia. Sa do njeriu që të jetë në arritje kur nuk e falenderon Allahun xhaleshanuhu, atëra ai njeri nuk ka arritë që të jetë në shkollën e urtësisë. Sikur krejt urtësia në farforme, po kuptohet për këtij ajete që është çka ta falenderojnë Allahun. Mirë po, kuptimi më I gjatë I ajetit të vllazni është çka? Jo është me falenderu Zotin, mirë po me ndje se ti je rob I Zotit tënd, apo? Me ndje se ti je rob I Zotit tënd, dhe Allah xhaleshanu ty të ka kriju, dhe çdo gjë që të arrish në këtë botë, e ki si rezultat që Zoti të ka dhënë. Ose nëse sprovohesh, e ki këto prej Allahut, se sprov për cilën ti duhet me bëj sabër dhe duhet me llogarit shpërblim dhe sevap te Allahu xhaleshanu. Thot ai që falenderon, ka falenderu për veten e tij, e ai që nuk falenderon, ai me të vërtetë domethënë këtë punë ka bërë për veten e tij, sepse Allahu fa inna Allah ghaniyun hamid, sepse Allahu është I pasur, domethënë I falenderuar, ai nuk ka nevojë që na ta falenderojnë ato, mirë po ne kemi nevojë për veten tonë që ta falenderojnë Allahun xhaleshanu. Shembulli më I lartë I takon Allahut, mirë po nëse marrim një shembull konkret, një njeri I pasur dhe një njeri I varfër, apo tash ky I pasuri I jap diçka për I pasurisë ti të varfërit, apo dhe I varfëri e falenderon apo e falenderon në vazhdimsi. Kjo bëhet si shkak që I pasuri mi dhon prap. Anëse nuk e falenderon dhe del flet keq kundër tina, a ku mi dhon ai prap atina, me të vërtetë ku më bësh shkak që më ndalu. Shembulli më I lartë takon Allahut. Mirë po, thot një fjalë, mas çdo falënderimi është një begati tjetër. Allahu xhaleshanu, domethënë don që ne me falenderu, edhe pse ai nuk ka nevojë për një gjë të tillë, mirë po ne kemi nevojë për këtë gjë. Vëllezër të nderuar, fillojna me këshillat, të cilat Lukmani alayhis salam ja ka dhënë djalit tina. Mirë po para se me fillu me këshillat o vllazni, fillu me tregu pak kur Lukmani alayhis salam ka shku te Davudi alayhis salam atje. E përmendëm fillim që ka qenë rob, masi që është liru prej robërisë, ka shku në Palestinë ku ka qenë Davudi alayhis salam dhe Sulejmani alayhis salam. Në këtë kohë Lukmani alayhis salam ka punu si punëtor krahë, masi që është liru. Dhe masi që është afru te Davudi alayhis salam, e ka kuptu Davudi se kush është ky njeri, Davudi alayhis salam e ka bë këtë njeri mësues, këshillues, mësues të fjalës së Allahut xhaleshanu. Mas një kohë shumë të shkurt, ky njeri bëhet gjykatës. Dhe mas një kohë prapë shumë të shkurt bëhet kryesori I gjykatësve, gjykatësi suprem me thonë kështu. Paramendoni kush ka edhe kush u bë, me urtësinë e tij dhe me devotshmërinë e tij. Është shumë interesant fakti, ky njeri, domethënë tani shumica e jetës gati e ka kaluar si gjykatës. Edhe ku ka qenë gjykatës? Ka qenë gjykatës te populli Benu Israel. Populli Benu Israel janë një popull që historikisht kanë pas të lashe, kanë pas probleme. Vllazni me kon gjykatës është shumë problem. Po me kon gjykatës e një populli problem është hala më shumë problem. Paramendoni, kërkon Kur'an, Allahu xhaleshanu nuk ka përmend që ky njeriu kon gjykatës. Në çka është fokusu Kur'ani? Kur'ani është fokusu pikërisht në raportet e tij me familjen e tij. Pikërisht në raportet e tij me djalin e tij. Sikur Lukmani alayhis salam nuk ka bëu kur gjë tjetër veç djalin e tij e ka mësu. Ama punën e madhe që e ka bëu ai si gjykatës, ato Kur'ani nuk e ka përmend. Pse? Dietarët kanë thënë për shkak të rëndësisë të madhe që e ka edukimi I fëmijëve në Islam. Për këtë arsye, Kur'ani është fokusuar pikërisht në këtë pikë. Është fokusuar për me na tregu edhe neve se si e ka eduku Lukmani alayhis salam djalin e tij, dhe këto fjalë na kanë ardhur edhe neve dhe do të vazhdojnë të jenë gjenerat pas gjenerate deri në ditën e gjykimit. O vllazni, sa I përket çështjes së edukimit të fëmijëve, me të vërtet është
posaçërisht tash po them e shohim nevojën e madhe të edukimit të fëmijëve. Ndoshta më shumë se kur njerëzit kanë nevojë me marr ngjarjen e Lukmanit alayhis salam dhe mi krahasu veten e tyre se ku janë në këtë aspekt. Mi marr një familje të rëndëm këtë të në Kosovë, edhe mi po se si edukon fëmijët e saj, apo fëmijët e tyre, prindi, baba dhe nana. Prindi, apo babai, është interesum që ta sjell riskun, ushimin nga jashtë, dhe të gjithë potencialin e edukimit ja lën në farformë nanës. Dhe nana ndoshta nuk e ka, dhe patjetër që nuk e ka atë potencial, që mi kry krejt punë që kanë të bëjë me edukimin e fëmijëve, dhe tash, si që të fillan fëmiu me u rrit, me njëherë problemet e adoleshencës, problemet e të rive, nuk ka mundësi me farforme me kone edukata që është dhënë atyre të rive që me kone mjaftueshme dhe fillojnë problemet. Kur të fillojnë problemet, tani baba apo burri i vërtet grus, pse s'mi ke eduku fëmin, a pëshe çka ke bo, a pëshe çka s'ke bo, a nuk i vjen mend që dhe vetë e ka pas për obligim me eduku fëmin, e ka pas bile përgjegjësinë më të madhe për edukimin e fëmijëve të tyre. Për këtë arsye vllazni tregohet në një vend në Amerikë është bën një studim tek të burgosurit. Dhe para festës së nonës që e quajnë këta, festa 8 marsit, kur është, që e quajnë festa e nonës, i kanë marrë një shoqat, ka marrë disa kartolina dhe ja u ka dërgu dhurat të burgosurve. Shumica të burgosurve, për mos me thonë krejt për e tyre, ju kanë dërgu letër nonave tyre. Dhe mas një kohë shumë të shkurt, ju kanë dërgu prap kartolina për një fest që thuhet ka festa e babalarve, baba, prindve. Dhe ju kanë dërgu kartolina prap. Mirë po, as njoni prej tyre nuk i ka shkru letër babes. Pse? Ka thonë sigur, rezultat i mas edukime cilën e kanë bo prindrit e tyre ndaj tyre, për këtë shkak ata janë sët në burgje. Ata e kanë pos, e kanë di ata fëmijë, e kanë di se prindi nuk ja ka dhënë hakun edukimit të fëmijët vet, për këtë arsye edhe nuk i kanë shkru letër. Përgjegjësia e prindve vllazni është shumë e madhe. Borra, po them, shumica e borës bjen mbi prind për edukimin e fëmijëve. Thot Allah xhaleshanu, "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhu", kur Lukmani i tha djalit tina dhe ai po e këshillon ato. Shumë e rëndësishme, po e këshillon apo? Qysh edukohen fëmijët e nasë? Për shembull, fjala e parë që i thuhet, mos e bë ato, nuk i bëhet përmes këshillës apo në formë të këshillës, po i bëhet në formë të kërcënimit. So prind i këshillojnë fëmijët e tyre. Hajde olo, ti diskutojnë, që kjo punë bën, që kjo punë nuk bën, në formë të mirë, në formë të gatshme. Vllazni, fëmijë ka nevojë për afërsinë e prindit. Tregohet një ngjarje, thot ka qenë një fëmijë në moshë 3 shkollë fillore dhe kalu për ekipin e shkollës futboll. Edhe gjithmonë e ka dëshiru prezencën e babës kur ai luaj apo se ka qef fëmiu kur prindi afrohet fëmijët edhe vetë për hallet e tij në formë drejt për drejt. Dhe një ditë prej ditëve, pasi që ju ka lutur në formë të insistime që të prezantoj në shkollë, prindi ka ardhur me shiqur djalin e vet se çu shpo e lum. Para mendoni tash çfarë ndjenja apo ka fëmia. Është i gëzuar jashtëzakonisht. Te i mose, do të thonë jam zër më shumë me lu më mirë, po më sheh prindi, do të thonë atë ndjenja shumë interesante. Mirë, po shumë interesant është reagimi i prindit, me të vërtetë nuk ka reaguar mirë. Nuk ka qenë interesuar me këtyr djalën vetë që shpolum, është preokupuar me sene tjera, me telefonata, me kështu në radhë, derisa kur ai ka qenë duke luajtur, ai është shuar prej stadiumit edhe ka dalë. Një gjë që e ka bënë atë fëmijën me çajt shumë. Dhe e ka bënë që të lëndohet. Fëmiu ka nevojë për afërsi më të madhe. Çka tha të Kurani? Tha: "Wa idh qala Luqmanu li ibnihi wa huwa ya'idhu", kur Lukmani i tha djalit vet, kur ja afroi dhe e këshilloi. Po e këshillon apo? Fjala por këshilla. Të na mos fore presione, kërcënim, mas kërcënimit dajoku, edhe me rrej. Po çka tani kur të rrej, nuk e rrej për me eduku, se edhe vetë kjo është një formë e edukimit fëmijëve. Po për çka e dënon, për çka e rrej për me denu, jo për me eduku. Ç'do është dallimi?
Jo për me eduku, po për me denu. Për këtë arsye gjithmonë tani gjojna largësim apo gjithmonë gjojna se prindi me fëmin gjithmonë tani kur thritet çama bëhoj vallahi s'po ngam. Ku e konti më herët? A duhet prej fillim me afro. Lukmoni afroi nga e këshillai, e afroi, i tha çore kjo punë është. Cila ke këshilla apo? I tha, tregon Allahu xhaleshanu, tha, "Wa idh qala Luqmanu li ibni wa huwa yadha", kur Lukmoni i tha djalit tina dhe e këshilloi ato, "Ya bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim." Tha, o djali jam, mos i bë Zotit shirk. Se mi bë Zotit shirk është zullum i madh. Këshilla e parë, ja nisim me çka, ja nisim me besim. Mos i bë Zotit shirk në udhë billah. Mos i shoqëro Allahut në asgjë. Allah është një, Allah është i vetëm, Allah është që meriton të adhurojna, ai i cili na ka kriju, është ai i cili na furnizon. Mi marr fëmin tan, nuk e marrë. Mi marr fëmin tan, mi afru, mi kallxu, thonë që kjo punë është, hajde kuptuar vërtetën. Përderi sot gjitha kushtet tjera jam në sen, mas por jep jam mësimin e mirë. Tha nuk bën me bo shek Allahut xhaleshanu. Pse nuk bën? Jo është me thonë, nuk bën mi bo Zotit shek edhe pik, jo. Tha se që kjo është zullum i madh. Pse zullum i madh? Se Zotit ka kriju, Allahut furnizon, Allahut qenë të mira, e ti mi bo shek atina, çka është? Kjo është zullum i madh. Qysh ta më herët, dikush për njerëzve me të bo mirë, çka? Ti ja kthen me të keq. Çaj thojnë soi pune? Thojnë zullum, lidhje, nuk bën kështu, do të më kthy me të mirë. Shembulli më i lartë, shembulli më i lartë të thon Allahut xhaleshanu. Por këshilla e parë që i tha mos i bë Zotit shok. Është shumë interesant, i tha me një fjalë shumë interesante, ja buneje, o djalush e jam. Fjallë për gëdhejse në fillim. Nuk i tha, o te ka straves, nga më qapat të më kom. Po çka i tha? Tha, o djalush e jam. Diçka që e afraj ato, diçka që e bone me ndi afër tina, po? Fjallën e parë që e tha. Edhe këto e përsëriti, diso herë, jo rasisht, kur omi këto e ka përmend. Pastaj, vëllezër të nderuar, tregon Allah xhaleshanu ku thot: "O wasayna al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn." Ne përmes gjuhës Lukmanit, Allah xhaleshanu tregon në Kur'an dhe thot: "Ne e kemi porositur njeriu që të jetë respektues ndaj prindërve të tina." Dhe e kthen në retrospektive, e kthen kur ka qenë barkun e nonës, thot të ka bortur nona nën mujdet. Pse mi respektu nonën? Paset ka bort nën mujdet, subhanallahu, wahn ala wahn, Allah xhaleshanu e ka thënë në Kur'an, vështirësi mas vështirësie. Allah, para mendoni një njeri që është rrit, është shkollu, është tim punë, sikur ai kur sekondë vogël, kur s'mendon që u bën i vogël, sikur nuk mendon që ka hek nona me to. Tu e rritu e edukutë, Allahu e kthen brava, kthen. Me na kur e kon borkun e nonës tonë, që ka hek nona jote me ty. Vështërsi mas vështërsie. Natën kur s'ke flajt, ke kojt, e ka kojt bashkë me ty, kur s'ke hangër, ajo mërzit s'ka hangër asaja, apo kur i rëzu ke kojt, e ka kojt bashkë me ty. Subhanallah. Do të thonë, Allah xhaleshanu vjen me çto, do të thonë, me çto sa ne përmend këtu, do të thonë, dhe na rikujton këto. Wa fisaluhu fi amayn an yashkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Do të thonë, e përmend Allah xhaleshanu, pastaj këto 2 vite Allah xhaleshanu që përmend 2 vite, thonë dietar që është fjala për 2 vite kur nona ajo shen me qumsht të sojna. Fillimisht ke qenë barkun e nonës, i ushqy prej trupit nonës, pastaj me qumshtin e sojna, pastaj nona të ka ushqy, mas pari ty të ka ushqy, pastaj është ushqy për vete dhe kështu me radhë, Allah xhaleshanu e përmend këto. Vllazëri është shumë interesant. Zoti Madhreshëm i ka dhënë rëndësi shumë të madhe respektit të prindërve. Edhe ju rrallë gjojna në Kur'an që Allah më një herë kur ka thirrë për njësimin e tij, për tauhidin, njëshmërinë e Allah xhaleshanu, më një herë masojna ka thirrë për respektin që do të më apo prindërve. Për këtë arsye o vllazni, Allah xhaleshanu e përmend këtë gjë. Tregohet për një rast duke u mundu që me tregu ma shumë vlerën e respektit që duhet me abo prindërve, posaçërisht nonës, tregohet një rast që në kohën e Omerit radhiyallahu anhu, një njeri e ka marrë nonën e tij edhe ka shku me bo haxhin. Mirë po nona e tij ka qenë e smur dhe ju ka duft këtij njeriu me bart në shtëpinë, para mendoni me shku në haxh,
me bo krejt ato ceremonitë e haxhit, me të vërtet haxhi është vështirësi vete. Me bart nonën në shtëpinë apo edhe ka shku te Omeri, ka thonë çata në Armenia ai kum dol hakesh nonës, se tash se e borta edhe me e borta domon në distancë ka gjatë madhe. Omeri ka thonë jo, hale pse? Ka thonë se ti e ke bart për një kohë të shkurtër e të ka bojt 9 muaj det. Ka thonë plus asajna, ti e ke bart se hajt kjo dhe se vjet edhe po shkon kjo po dest, po kryet puna e asajna. Ka thonë e ajo të ka bart ty se ti ki me lind. Do thonë të kundërta. Prap nuk ka shans që me dal hakesh nonës, apo tregohet Hasan al-Basrit kur i ka dek nona ka fillu me çajt. Pra ndonjë kush ka qenë Hasan al-Basriu, edhe e kanë pyetur dhe i kanë thonë a shumë po mërzitesh për nonën, çka bëu ti, pse ti as po bën sabër? Ka thonë jo që nuk po bëj sabër, se e di që kjo punë është vetëm me caktimin e Allahut, po mërzitna se nuk kam shënë deri e xhenetit. Se deri tash e kum pas, çfarë kum pas deri e xhenetit, tash me të vërtet kjo deri e xhenetit nuk kam shënë. Gjithashtu në rast tjetër tregohet, në kohën e pejgamberit alayhis salam, ka qenë një njeri që ka pasur emrin Alqame. Ky Alqame në momentet e vdekjes së vllazni nuk ka mujt me thonë shahadetin. Edhe krejt njerëzit janë çudi, gjitha fjalë tjera i ka thonë vetë shahadetin jo. Edhe në shku, i kanë tregu Muhamedit alayhis salam, ka thonë kështu, nuk po mundet mi thonë shahadetin, çka puna e tina. Muhamedi alayhis salam ka shku te nona e tij dhe i ka thonë, a ka diçka që me të vërtet ky njeri, ky djalë ka bëu ty diçka të padrejt? Tha po Allah e tha, kur i ka sjell fruta tha dhe pem, tha mas porja u ka sjell fëmijëve dhe grustina, e ato tha çka kanë me tha mi ka dhënë mu. Tha Muhamedi alayhis salam, mirë bro tha, hajde tha pro me dhëz në zjarr të madh, tha me vendos djalin tën. Kur e po plaga, kur e po nona që me të vërtet doin me gjut djalin e saj në zjarr, tha halal i ko fëmijë. Tha në pi fali, tha pja bëj halal. Në atë moment që ja boni halal, në atë moment tha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, edhe vdes edhe shkoj tek Allahu xhaleshanu. Po shihet domosdoshmë rëndësia e madhe, tash nuk është tema jonia me fol për respekt ndaj prindërve, mirë për rëndësi të madhe vllazni ka dhënë përmes gjuhës Lukmanit alayhis salam Allahu xhaleshanu në Kur'an. Pastaj thot Allahu xhaleshanu lidhje me prindërit thot wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilm fala tutihuma. Thot nëse ata dy prindërit bojnë përpjekje që me të ndalu ty nga ajo që domethënë është ibadet, thot mos i respekto ata të dy. Mos i respekto, po mos i nënshtra, mos i bend urdhrave të tyre. Mirë, po çka në vazhdim? O sahibhuma fi dunya ma'rufa. Dhe sill me ta në jetën e kësaj bote në formë të mirë. Kuptohet nga kjo që edhe se zakonisht dihet nga besimi jonë që ne nuk i nënshtrohemi krijesave kur është fjala mbi bë gjëna krijuesit. Apo përderisa prindi thotë mos u fal, ti nuk e ke bash me ngu. Apo kur thotë prindi mos e bën një punë të mirë, ti nuk e ke bash me ngu, posaçërisht për obligimet që janë parësore. Është shumë interesante vllazni, këtu Allah xhaleshanu ka thënë, nëse ata bojnë përpjekje që ty me të shtimë bë shirk. Apo gjëna më madh se shirku. S'ka gjëna më madh se shirku, apo sa thot Allah, thot nëse ata dy bojnë përpjekje që ty me të shtimë bë shirk, thot mos ju nënshtra atyne, mirë po, edhe pse si ju nënshtrosh atyne respektoj prap ata. Subhanallah. Para nda ko gjuna ma të madh se shirku. Të s'po thot Zoti na gjuna tjetër, po për shirk po flet. Po thot nëse ata pretendojnë, mundohen me çtim me bë shirk, mos i nga që me bë shirk, po respektoj prap respektoj. Subhanallah, a nuk është kjo dobi e madhe? Nuk ka gjuna më e madhe se shirku, apo? Gjithmonë Islami na ka mësuar neve, pa marrë parasysh, a janë prindërit musliman apo jo musliman, na ka mësuar që me usill bot me ta, me usill mirë me ta. Që dihet, xheneti është e komte e nanës. Apo, domethënë në formë të vazhdueshme, me qenë në gjendje për me respektu prindërit, edhe nëse ata janë jo besimtar. E si është puna kur ata janë besimtar. Tregohet një rast ka qenë një muhadith. Një muhadith i madh që është marrë me elëm me dituri dhe ka posë nxënësa të shëmë që ka mësuar hadithet e ai, tregohet e ka hap librin edhe ju shpjegon nxënësave të vet hadithe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe në momentin kur është duke shpjeguar për thret nona e vet, edhe po i thot lebejki ya umma, thot të përgjigjem ty o nona ime, urdhëre çka po dën. Thot shka dhe ushej pulat se nuk ju ke dhënë ushim pula me hongër.
atër me njerë më shej libren, thonë, pret, njëherë dhe i të kry, dersen, ja, me njerë më shej libren, prej, do më thonë, respektit madh që i ka posë ndaj natës, e më shej libren, edhe pse ka qenë të tregu hadithet pejgamberit a.s. edhe qohet e krym punën këtë nanës vetë, e kryva punën që në fe, edhe vjen edhe vazhdon prap, vazhdon me do më thonë përmendjen apo mësimin e njerëzve që apo hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Vllazni, pastaj thot Allah xhaleshanu vazhdon të tregu për Lukmanin alayhis salam ku thot ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ard ya'ti biha Allah inna Allaha latifun khabir. Thot o djaloshi jem, thot nëse ajo vepra është fela për veprën, qoftë edhe e vogël, sa grinca e vogël, të kuft në një vend fi khardal, do të thonë, thot Allah xhaleshanahu au fi sakhra, me kon çaj pjesë e vogël, me kon një shtresë të vogël të gurve, apo thuhet Lukmani alayhis salam e ka marrë një gurales të vogël, shumë të vogël, temt, shumë tepër temt, edhe e ka gjunë mesin e gurve të mëdhej. Edhe i ka thonë djallit vet, a munesh me gjetë që tash të qatë guralecën? Ka thonë ai, ku me gjetë tash? Ka thonë për to edhe në Allah se ku është. Qësha ka mësu të uhidin, qësha ka mësu besimin, apështë në formë praktike. Ka thonë nëse vepre e mirë, kuft ku kuft. Kuft, të më thonë mesin e shkëmbinjve të mëdhej. Au fi samawati, ose të qoftë në qiell. Au fil ardi, ose në tokë, Allahu e din për ta. Ya'ti biha Allah, me ta, apo Allahu e din si ku është aja, inna Allah e latifën, khabir, Allahu është i but, Allahu është fort mirë i informuar për çdo gjë. Pra po e vrem që përsërit fjalën ja buneje, o djaloshi jem. Dhe paramendoni çfarë ndjenja shkon një fëmijë kur baba e vet e merr për dorë, edhe del në natyrë dhe ja shpjegon besimin në formë praktike, duke e lëdhatu edhe me shprehje. Paramendoni çfarë ndikimi të madh mundet me pas që kjo vepër, shumë ndikim të madh. Ai mo kur nuk kam i harru, apo në formë praktike, pa që kjo është besime. Për këtë arsye e përmend Allahu xhaleshanu. Në dobi tjetër o vllazni është se insistimi i Lukmanit alayhis salam për udhëzimin e djalit tina. Na shumë njerëz të shohëm bojnë davet, throsin njerëz për mirë, urdhrojnë për mirë, ndalojnë nga e keqja. Mirë, po këto e bojnë veç hajt të bëj, në farforme ditën e gjykimit mos më thuaj që s'kom thellë. Domthonë ditën e gjykimit e shohim që Lukmani është përtej saj. Këtu janë dy grupe vllazni. Grupi i parë është lakmia për me udhëzu njerëzit. Dikush ju veç i thot falë, po i thot pse bre nuk po folesh, domethënë insistent ti është mirë mu fal, ti është ko lakmi, ko çfarë çaj njëri me udhëzu. A tjetri thot falë. Thot mos thuaj që s'kom thonë mu fal, që kjo është dallimi. Apo e vrene? Dallimi i parë është kur lakman ti me udhëzu njerëzit, edhe dallimi i dytë është kur ti veç ju thon njerëzve se e ki obligim, sikur puna e prindit. Prindi e lakman që fëmia e tij me udhëzu në rrugt të Allahut, i parë, i dytë i thot mos thuaj djalën që s'kom ka udhëzu. Domethënë në farë forme obligimin në e kryet ashtë i qësh dush banja. Jo, mos ja le alternativë qësh dush, jo. Thuj, është më mirë për ty, është më e dobishme për ty. Domethënë lakma, me shpirt thera, me shpirt tregoj se çka është e dobishme dhe çka është e mirë për tonë. E shohëm që Lukmani alayhis salam përveç që i foli djalit të tij në aspektin e besimit, i foli atij në aspektin logjik. I foli në aspektin logjik, po i foli në aspektin emocional. Që na ka herë dina me harru. Për shembull, kur dojna me ftu fëmijën ose dikën të afërmen, nuk e gjojna momentin e përshtatshëm, po ndoshta e gjojna momentin më të papërshtatshëm. Kur dojna me ftu dikën për namaz, ai bëu kia shatër shumë nervoz, na shojna i thojna falë. Ai njëtë mi pas më falë, thotë kur s'ko më falë. Jo, ti gjoje pak një kohë, pak më të përshtatshme, apo folën aspektin emocional pak, folën aspektin logjik pak, apo edhe normal dhe tjetë aspekti i besimit parsor, mirë po mos janë ashkallë, as këto dy gjëra edhe shumë gjëra tjera. Pastaj thot, ja buneja prapa, më salat, o djaloshem, po nuk e len kur, o djaloshem, eqimi salate, fale namazin. Si tha që është dush, në është fale, ndash më se fale, po tha fale. Wa'mur bil ma'rufi, dhe urdhra për të mirë,
wanha 'anil munkari, dhe ndalen nga e keqja. Wasbir ala ma asabak, edhe dura kur diçka ty të godet. Inna dhalika min azmi al-umur, sepse këto janë punë më të mira. Me çka e këshilloj tash? Tha falë, urdhro për të mirë, ndalen nga e keqja, bën sabër kur me diçka goditesh. Nëse i marrëm dhe analizojmë çdo tri urdhra, shumë e rëndësishme. E para, falë, moj lidhjet e tua të forta me Zotin. E dyta, urdhra për të mirë dhe ndalen nga e keqja, moj lidhjet e tua të forta me njerëzit. E para ka aspekti vertikal, njerëzit, e dyta aspekti horizontal, njeri, apo krijes. Wasbir ala ma asabak, edhe bën sabër kur diçka ty të godet. Merru me veten tonë pak. Edhe në aspektin vertikal, edhe në aspektin horizontal, pa dhe veten tonë mos e harro. Aspekti i brendshëm emocional. Vllazëna i gjitha jena njerëz, apo kena ndjenja, kena emociona, apo duhet mi respektu ato. Tha merr pak me veten tonë. Qysh arrijen vlerat e larta morale? Qysh bëhet njëri i moralshëm? A bëhet për një natë me kon shumë i moralshëm, a bëhet për një natë me kon shumë i xhenet, a bëhet për një natë me kon jo. Qysh dhe gradualisht, çka ka thonë Muhamedi alayhis salam, inma al-ilmu bi-ta'allum, dienia arrijet të mësu, wal hilmu bi-tahallum, edhe butësia me kon i but, qysh arrijet të kon i but. Për shembull, derisa dikon shumë nervoz, sa penestra ka thonë du me kon shumë i but, a mundesh është? Jo. Po çysh shkon gradualisht. Mas fora i shëm bën diçka, nashta mas 10 vjet e shë dallimin që është te. Normal që nuk vjen krejt për i herë. Në këtë aspekt o vllazni e këshillon Lukmani alayhis salam, e këshillon djalin e tij. Dhe në fund i thot wala tusa'ir khaddaka lin-nas. Dhe mos e kthe kryt pe njerëzve që shtot, është fjala për mos vëmendje mallësi. Është interesant vllazni fakti pse Zoti i Madhëshëm e ka përmend që ke forma me këty kryt që shto është traditë e devës. Edhe devja njët që të mëllë është kryelartë kështu. Allah Zëleshanu pikrisht e ka përmend që të shpreje. Pse? Ka posë dhe shpreje tjera, flet, po Allah e ka përmend qëto. Pse ka përmend qëto? Pse zakonisht ata njerës që janë me një mlej që është të shkojt. Tjerë të shojnë shumë të vogël. Subhanallah. Edhe ka thonë, dënimi do tjetë prit njëtës vejpër. Pse? A dini që do tjetë puna atyne që janë me një mlej ditën e gjykimet? Ka thonë Muhamedi alayhis salam kanë me kohë më të vëgët se po brejca, shumë të vogël. Kërkush s'ka me i po, subhanallah. Kanë mishki njerëzit, këtë botë ata mundur me kohë më të vëgët. Hej mare, këshurëm kush jam unë? Çka ku bëne? Ditën e gjykimit shumë të vogël kanë mishki njerëzit, kërkush nuk ishe. El jaza'u min jinsil amal. Dënimi ju vjen sipas veprës që e kanë bërë. Qëse i morëm veç çdo këshillat e fundit që ja ka bërë Lukmani djalit tina, janë jashtëzakonisht interesante. Tepër interesante. Thot, a që shtot popullit e namës që kryt për pjet, ka dole, se si, do më thonë nuk i kërkushi, ka dalë, më sugët. Pastaj, i tha, wala tamshi fil ardi maraha, mos esne për tokë me mendje mallësi, dijet çka është puna e mendje mallësi, gjuna e madh. Ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ai që ka në zemrën e tij qoftë edhe diçka shumë të vogël për mendje mallësisë, as erën e xhenetit s'ka më ani. S'ka thonë s'ka më hin xhenet, po s'ka më ani erë, do të thonë që as natë s'ka më ofru. Subhanallah, mendje mallësia një punë shumë e keqe, gjuna shumë e madhe. Fa kur mos u bë mendje madhe. Paramdo Lukmani alayhis salam çka ka qenë? U bë paramdo u kërkera e u bë krye gjykat. Paramdo në tana, por sham dikush që s'u bën kërkushe, se në pozitë mos e një kërkonin, a? Është një fjallë që thot kofsha kur është e uritur që atër tëtje. A insani kur të mijet që atër tëtje. Subhanallah, çka Lukmani me gjithë pozitën që e pat, me gjithë privilegjin që e pat, me gjithë ato çka tha, tha kur tha mos e bë mendje madhe. Edhe mos ec mes njerëzve me mendje madhësi. Inna Allah ja përsëriti 3 herë. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah nuk e don asnjë mendje madh që ec me mendje madhësi dhe me krenari të tepruar. Vëllezër të nderuar, dhe në fund ajetin e fundit apo këshillën e fundit që i tha Lukmani djalit tina, i tha waqsid fi mashik, thot ec në formë të mira, ec në formë të qetë, edhe gjithmonë me përgjegjësi të madhe, waqtot min sautik,
edhe zonin ole, mundësisht mëse ngrit zonin shumë. Inna ankara al-aswati la sawtu al-hamir. Thot se zoni maj i urryer është zoni i gomarit. A ngritja e zonit në formë të tepërt, paramendoni që shpe e këdhen lukmoni djalin e tina, e nisi atje mas pari me shirk, e nisi me sene tira, tani me respektin ndaj prindërve, argumentet logjike për ekzistimin e Zotit, falë namazën, urdhra për të mirë, ndalë nga e keqja, bën sabër, kërk godet diçka, mos ec me një madh, bën kështu. Paramendoni e boni personalitet apo? Sikur një prind, vllazni krejt çdo çfarë thash është një faqe të Kuranit. Faqja e parë e Kuranit ju, faqja e dytë më njëherë. Është surja Luqman. Ju këshilloj që më u kthy tek kjo sure. Kthehemi edhe një herë. Faqja e parë ju, faqja e dytë. Është surja Luqman, është mas surës Ar-Rum. Krejt që do këshilla çka i tham janë vetëm një faqe. Edhe në fund i tha mos e ngrit zonën, sepse zoni më i urryer është zoni i Gomorit. Sikur një farforme e rrumbulla kësaj personalitetin e tina dhe kej sigurt mos që ky djalesh të tjetë rabi Allah xhaleshanu që do të trasoj rrugën e tij, rrugën e nënshtrimit ndaj Zotit. Allah inshallah na boft edhe për atyre që edukojnë familjet tona në frymën islame, në frymën e edukimit të mirë, edukimit të mirëfillt. Inshallah jena rab Zotit gjithmonë. Allah na mësoj të rnu edhe me jetu që është ai kënaqur për neve. Allah i shpërblet vllazni për ndëzimin që fat. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.